Sa të bënë nënshkrimi i kontratave për ndarjen e bursave studentore të ndara nga komuna e Tuzit. Nga studentët që konkuruan, bursat u ndanë për 11 student të përzgjedhur nga komisioni, ku një ndër kriteriumet ishte edhe nota mesatare mbi 8.5. Kryetari Nik Gjeloshaj, gjatë fjales e ti, shprehet që vitin ashëm dhe të rritet e numri i bursistëve. Kom të si që në komunës Tuzit, bashkërisht me kolekt tonë t'ju përshëndesim. I herë t'u falemderojmë për sukses që jeni duke të reguar, sepse në këtë mënyrë prezentoni gjithë neve me punë, mësim, dhe të rritu në që jeni duke i vend studime. Komune e Tuzit vazhdonat traditën e vetë për të lanë këtë stipendion për studentet më të mirë kësaj trevë, dhe besoj që edhe me një konkludim dje bisedë që kemi patur që prej vitit të arshëm këtë vlerë edhe me i rritur që të stimulojmë edhe me shumë ata më të sukseshmi të komunës tonë. Jo me qëllim, mendoj kemë ba një vendim të tirë që janë ndaluar studentët jo vetëm nga drejtimi, por edhe nga suksesi, pra gjithë ata që kanë notën mesatare për mbi 8.5 kanë drejt që të marrin bursën prej komunës Tuzit, dhe kjo mendoj që është një stimulimi mirë për gjithë ata që janë studime, që të mësojnë, punojnë, dhe që në komunën e Tuzit kanë me pasë atë ku mund të mbështeten se do të fitojnë prekrahjen. Sot duke lënë bursa, duke shpresuar që në të ardhmen ju do të jeni pjesë, apo disa prej juve, varë prej profesionin do të pjesë të kësaj komune dhe do të nepni atë që keni mësuar, që atë dini juve të nepni kontributin këtu në komunë për zhvillimin e vendit. Që mos t'ju mbaj shumë me fjalë, do t'i lexoj njëherë vendimin dhe përfituesit e bursës. Do të thonë, ndahen bursat për kandidatën e vim Alberta Anton Bikaj, Fakulteti për Ekonomi Ndërkombëtare, Financë dhe Biznes, Hada Bediha Luka, Fakulteti Shkencëve Politike, Marieta Lulxhuraj, Fakulteti për Ekonomi Ndërkombëtare, Financë dhe Biznes, Shpresa Vuksan Nicaj, Fakulteti Drejtësisë, Antoneta Celosh Xokaj, Fakulteti i Mjekësisë, Nikolina Nikol Bojaj, Fakulteti për Ekonomi dhe Biznes, Gabriela Fran Gjokaj, Fakulteti për Ekonomi dhe Biznes, Ajeta Ali Veciraj, Fakulteti për Ekonomi Ndërkombëtare, Financë dhe Biznes, Gjenisa Gjemal Nikaj, Fakulteti Filologjik Podgoricë, Sheila Rasim Kujovic, Fakulteti Shkencave të Aplikuara Gjeodezi, dhe Suzana Pjetër Gjëndekaj, Fakulteti për Kultur dhe Sport. Nimlet bursa, nimlet të stipenduar, suksese dhe uasht e para, ta është do të juftoj të gjithve me rralë mas në nëshkrimit nga unë që të nëshkryu një kontratën. Antoneta Gjokaj. Gjenisa Nikaj. Ajeta Veciraj. Suzana Gjëndekaj. Gabriela Gjokaj.
Hana Luka, Nikolina Bojaj, Špresa Nincaj, Marijeta Ljuljuraj, Suksese, komunni tuzi të kini si institucion në dispozicion dhe vazhdoni me këtë sukses dhe në vitet e arshme dhe duke besur që për vitin 2021 niveli i burs do tjetë edhe me e mave.